Të dhënat e instat përmes publikimit statistikat e transportit për gjatë muajit dhjetor tregojnë për një rënje të volumit të mallrave të transportuar në rrugë detare dhe ajrore dhe, dhe një rritje të lehtë të volumit të tyre të transportuara në rrugë kurudhore. Transporti tare, i mallrave në rrugë detare, i cili zotë peshën më të madhe të tregtisë, ka pësuar rënje deri në 17.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sa i përket volumit të mallrave të transportuar në rrugë ajrore, rënja e, e tyre regjistrohet në 11.7% ndërkohë që volumi i mallrave të transportuar në rrugë kur udhore është rritur me 6.2% krahasuar me dhjetorin e vitit 2021. Përsa i takon transportit të mallrave për gjatë gjithë vitit që lan pas vjetëre se volumi i mallrave si në rrugë detare po ashtu dhe në rrugë kurudhore ka pasur rënje, përkatësisht me 20.6% dhe 20.4%. Nga në tjetër volumi i madrave të transportuara me ajër është i vetmi që ka pasur një rritje të lehtë ku për gjatë vitit 2022 rritja shënohet vetëm me 1.4%. Këto shifra konfirmojnë rënien e tregtisë në vendin tonë si pasojë e krizës së çmimeve që ka shoqëruar vitin 2022. Nëse do të shojmë transportin e pasagjerëve, numri i pasagjerëve në dhjetor të këtij viti ka shënuar rritje si në linjën detare, po ashtu dhe në linjën ajrore të dhe nga të regonjë se rritin më të madhe kanë registruar pasajgjerë të cilët kanë uhtuar në linja erore me 50.4% krasuar me vjetojnë një viti më parë. Pasajgjerë në linja detare po ashtu kanë qënua rritje me 27.3% gjatë vjetorit, ndërko që më rronjë një paracitën pasajgjerë të linja ve kurudhore me 83.9%. Le të ndalemi në interpretimin e shifrave për gjatë gjithë vitit që këlluam. Të dhonat nga Instituti Statistikave të regojnë së rritjen më të madhe gjatë kësaj përgjude kanë pasajgjera të cilët kanë uhtuar në linja erore me 78.9%, ndërsa pasajgjerë në një adetarja në rritur me rreth 58.4%, kurse pasajgjerë e linjave kurdhore kanë pësuar një ronje me 55.5% krasuar me të dhënat e vitit 2021. Në umri fluturimeve gjithashtu për pozitiv për gjatë djetorit të këti viti. Fluturimet e kryera janë 3.018 duke pësuar rritje me 25.3% krasuar me të njëtën periuk të vitit kaluar. Edhe i gjithë viti 2022, ndërko registrojt në rritje me plot 28.3% krasuar me vitin 2021.